Princi Leka zyrtarizon divorcin avokati njohur zbardh detajet. Çifti mbretëror Princ Leka dhe Elia Zaharia njoftuan zyrtarisht divorcin pas më shumë se 7 vitesh martes. Obori mbretëror konfirmoi se çifti do të nis procedurat e divorcit pasi martesa tashmë e kishte humbur funksionin e saj. Ndërkohë përball faktit të prishjes së martesës, ndonë se trashëgimtari familjes mbretërore Princ Leka do të vijë procedurat e divorcit si pas legjislacionit shqiptar. Kjo është një ngjarje e re për Shqiprin, por pavarësisht situatës së protokollit të tyre, ata do t'i drejtojnë instrumentave ligjor që funksionojnë në shtetin e Shqipërisë, siç është gjykata. Para se të shkojnë tek gjykata, nëse kanë dakordsi me njëri tjetrin, shkojnë me një akt marrëveshje tek noteri që shprehin vullnetin e tyre, si do të ndajnë pasurinë e vënë pas martesës dhe përgjegjësinë prindërore të fëmijës. Nëse kanë zgjedhur këtë mënyrë, është më thjesht dhe procedura zgjat më pak. Nëse i drejtohen gjykatës, secili për sapo të vet, atëherë do të vijojnë me procedurat gjyqësore që nis me seancën e parë, që është ajo e pajtimit. Gjyqtari është i detyruar të respektojë kodin e familjes. Me nisjen e divorcit, çifti do të bjerë dakord edhe për ndarjen e pasurisë. Nëse bëhet fjalë për prona të oborit mbretëror, avokati Bledar Memina i sqaron atë që parashikon ligji. Pasuritë janë ato që vendosen gjatë regjimit martesor, nuk përfshin pasurit që janë të trashëguara. Nuk përfiton partneri nga pasurit e trashëguara, të gjitha pasurit, jo vetëm në rastet mbretërore, por edhe në rastet e thjeshta, të gjitha pasurit që janë vendosur para lidhjes martesës, janë pasuri vetjake. Princ Leka dhe Elia Zaharia janë prindër të një vajze, avokati sqaron se kujdestaria e princeshës Geraldine si pas ligjit i takon nënës dhe babai, ka detyrim financiar, por çifti mund të arrin edhe marveshje. Në 99% të rasteve, kujdestarin e merë nëna kur fëmija është i mitur, për shkak të lidhjes që ka fëmija kur është i vogël me nënën, por edhe këshillat e psikologëve janë që fëmija duhet të ri deri në moshën që ai duhet të zgjedh vetëm me këdo të ri. Por kjo zgjidhet dhe me marrëveshje, nëse palët bien dakord që në një javë ta mbaj 3 ditë njëri dhe 4 ditë tjetri. Princ Leka dhe Elia Zaharia u martuan vitin 2016 në një ceremoni që mori vëmendje. 4 vite më vonë erdhi në jetë vajza tyre trashëgimtare familjes mbretërore, cila u pagëzua me emrin e gjyshes së saj mbretëreshës Geraldine.